Varianti afrikan i COVID-19 është zbuluar në Kosovë, një pacient është shtruar me urgjencë në klinikën infektive, duke ju nënshtruar protokolleve mjekësore. Autoritetet shëndetësore kosovare nuk kanë dhënë detaje në lidhje me pacientin, prejardhjen apo simptomat e tij, ndërkohë që mësohet se kanë nisur kërkimet për të zbuluar kontaktet apo identifikuar rastet të tjera që mund të jenë prekur nga varianti afrikan i COVID-19.